shpredje. Cilë limit është për gjami në përpare, që ka këtë nuancën bërë, gjami në përpare në para pritës, që është një veshur. Të shumë dokumentat të tërëm? Gjami në përpare në vetë një veshur. Na jë pak dokumentacionit lutëm? Ka një riveshje që reflekton. Është një material që reflekton. Qesja nuk lejohet në përgjama, është ndaluar me në publik. Së ndalimi të është për gjama, e mbrapë, për riveshë në qesë. Ka dhe pak dokumentat, kuda?